prej ditës së djeshme, qendra Prishtinës dhe lagjet për rreth kanë bërë pa energji elektrike për shkak të djegjes në stacionin numër 3 të Kosit që gjendet në lagjen Qafa të Prishtinës. Aktualisht, sipas zëdhënësit të Kecit, Lulzim Krasni, që janë rreth 11.000 konsumator që janë pa energji elektrike. Tjera me të pytë lidhe me këtë prishin që ka ndodhë në stacionin të Qafa. Aktualisht, sa lagje e në parrym në Prishtin? Prin zjarrit që është kaktu në stacionin Prishtin atë rrët të Kostit, janë afetu diku rrët 22.000 konsumatorë. Po, po. Në që kanë betë pa përlizim e nërgjishë në shke. Edhe ekipit e kjeti që në mëngjes ka dalë vendin e gjarës, po për ta ka qenë e pa mundur të përtuaj, me që aty të përdëshim kratë gjatikës dhe përfasus të institucioneve relevante të sigurinë. Po. E në uret e pasitës atyre, o shtje ju dhe gjë e pa që ka në marë tjeti është rikyqja e rrëf 11.000 konsumatorëve për i kyrë të afektuarve, dhe më thënë, për ne sinjave alternative. E, a ka gjosa që regulohet sot kjo? Është, e thash, e përfarë prej përvojtjes punëve të Kostit. Momentin e parë që ata i kryjnë punët, nga ona e kjetë si dërshqit shka e gashmet. Na kemi më provu më thira dhe zëdhënësin e Kostit Elvane Devegji për ta kuptu sa pritet më regullu sot prishja që ka ndollë gjatë ditës së djeshme. Zëdhënësja e Kostit Elvane Devegji nuk është duke ju përgjigjë thirrjeve telefonike. Na kemi më provu ndërkohë prapë me thirra dhe me kuptu se kur pritet me u rregullu kjo prishje.